Të dëruar vëzhdimi, motra dhe vëllezër, përfaqësues të rikatëve të islamit, të dëruar vëllezër bektasian ku do ndodhë në botë, me lejoni të pyroj e bekoj, pa që dritën e të marë zotë në ushtimin e mrekullueshëm dhe i besimit, pa që fatë e dëmëturi të përjeshme në jetë tuaja. Sultan Nëruzi ka qenë dhe të mbetet një datë unikale në kalendarin e miliona njëzët të tarikateve, si dhe sufive në mbarë botë në islamin. Personifikimi i ditë 3, plot djelë dhe dashuri vinore, ka bashkëtuar në këtë datë, dhe ka luar nga shekulli në shekull. Ide e lumë të një jetë që rilin për dashuri së kryusit, duke pasur në substancë të jetë tonë shpirtërore, pikërisht të dashuri, ne u largohemi do ditë gjërave vdektare, me ofrojmë mirësive dhe negative, duke dashur respektuar një tjetrin, duke ngritur i themelat çdoshe familjen, duke bashkuar fatet tona njerëzore e fatet e kombit. Si ndjekës besnik të tarikatet islamit, njerëz i Zotë, ne festojmë në datimin e mamës së liut, pagja gjobit të, jeta dhe vepra e cilit, mbe dhe shëmull dhe frumë e latë shqipërije në gjirë në kretë familjes muslimane. Që si dhe njëve të skalitra në personitet në ti, mbe dhe të në sotë, ti ka referimi, jo thjesht i qasje tona për dete dhe qiet e mistikës vetare, po edhe në rafin e gjullime aktuale njëzore. Në mënyrë të veçanë në Bektashit, jemi krenarë i filozofinë dhe uqinë e ti, imamit të lasuar, e ke imbër pjesë të pandarë të doktrinës dhe vetë shlimimit të tarikatë. Ne për të pasunojmë të esajnë në njimit ti, me këndime dhe sotë ndaj kryusit, ndaj shëqëris njëzore, ndaj shdo plagi, apo shëtimit të kohës që jetojtë. Kërkaj dita sotme, do të mbetë dhe shënua në historinë botërore të tarikatë Bektashian. Plot 30 vitin parë, në istotin marsin e vitin 1991, falë erat të demokraci shqiptare, u i qelë selia shenë Bektashian e këtun të Iran, u i hapë dhe era gjithë Bektar Gjeliu për besimtarë Shqipërisë, Balkanit dhe botës mbarë, mbëllur agjegësisht në vitin 1967, si kur në të gjithë objekte kulit në rëndin tonë, selia jo në shenë, u bëri balë dalgët dhe asajkojë, pavarësisht jetësimi fizikë të sajë. Edhe në vitet 1967-1910, e edhe këtu fshevazë, klerik të veshën e uniforme punë dhe besimtarët e zdo dëshë, shkuam pranë me zajët e salinja zhjithë dhe këti martirit të lirisë skopit, do më lutje tona, kërkuam pareshtu në dinë në Zotit, duke besuar kur do herë me shpirin se aji në gjonë. Prandaj, e mbushën të shesë të bekuar në ishtë të dumas në vidin 1991. Me zëra dhe shkivet tanë të lumëtë. Prandaj, ju bashkuam shëjtores në Tereza, baba Reshat Babi, baba Sherice Nametaj, baba Selim Kaliçani, baba Bajra Mamuta e tjerë, duke lëmë paskave një historinë dhe tjesë. Në disë dy regjinë të masët që vindë e pastinë së timit, dhe besim që vindë e ka që ka e dimëve ateistë, me ishën vërtet, njështë i mëme fatë nga du ditë. Tërë të i dekadat rëqelje së se liston shenjë, në vërtet janë vushën me dëshmi të gjalla të një besim të shenjë, në cilë për herë, në të vërë teqe apo të rritë e përreja, ka rritur në shkallët të parafyrë, dhe vëtësojnë dhe kryusit. Si anë pas analizit të këmë bërë, në Shqipëri ka pas 166 firme dhe gati 720. Më falin, 166 firme dhe 720 firme. Të dërtuar janë të privilegjet në fundit 28 firme dhe 390 firme. Kjo është falë punës, të falë lodhën të kërgjishit botërorë, e dhe Reshat Babi dhe gjithë pasusve të ti, deri të këto momente që jetojmë sot. Motra dhe vëllezër, në vile dytë që neve, në gjithë dëshirën për të bërë, për të parë dhe të akuar fizikisht, jo thesh të këtë selinë e shenjë, po edhe shtëpitona, nga Vlora, nga Tetova, nga Koqa, nga Gjekov, nga Gjirokasta, në Dibër, nuk mund të bëjmë një shkatil. Pandemija botërore, protokollet zyrtare, pa e përgjëshmija jonë për bakë që i realitetë të trisht, nga ka kumizuar këto ditëm shumë. Kjo situatë nuk nga ka bëngur as pak, të jemi shpirtërisht pra një tjetë, jo thjesht, po të shpehu në gjenjët sotaritetit, po mbi të gjitha, po të gjithë samë pra tyre, që humën të dashit të tyre, atë gjivuan për kësaj pandemije.
Ne barohem, edhe këtë ditë më shtira, që i bashkuar në të gjithë familjet, edhe ataj qytërore dhe ato biologike. Duke lutur Zotin e madh, në japë forcë dhe shpresë për ditë që vijnë. Zoti na bekoj gjithëve. Amin. Fillojmë ceremoninë përkujtimore të Imam Alijut. Fjalët e profetit tonë të madh, Hazreti Muhammed, alejhi selam, që ka thënë në hak kryetarit të shitorëve, Hazreti Aliu të Rëmullahu Vëgje. Se Aligjo Ali, gjandëria dhe vdekja jote është me mua. Dashuria Aliut është shpëtim nga hipokrizia. Dashuria Aliut është shpëtim nga sefera. Dashuria Aliut është i pamirësi, kja si fajnë si më të shuje. Dashuria Aliut e ha fajnë si gjarë i gjandëruri. E drejta Aliut një këtëm është e drejta të një një fëmijë të tyre. Me një vazhësim është Aliut dhe me një dëndarajt një samzaj. Zotëria dhe i pari arabe është Aliut. Aliut është vlajim në këtë botë dhe botën tjetër. Aliut i piri e butalim, zotën sekretë e nia. Aliut është përvejnësime dhe qafetit për degësime. Aliut është ideja e mëndurive të nia. Si unë që jam i pari këti kombi, është dhe Aliut i pari ti. Aliut në trupin tim zëvënin e kokë. Aliut është dupë derët e nia. Aliut plëtson premtimit e nia. Aliut është premeje dhe o për ti. Dhe është i pari i do besimtari. Aliut është pjesu si skëterës. Aliut është mirë preferu një zisë. Ku që shumë për të, është i pavesu si zotit. Aliut është premeje dhe o për ti. Dhe dhe nia unë dhe i paguaj. Aliut dhe besimtari si me tresha dherës. Aliut duke në paraj si në mëngjezit. Aliut funde kryesh të sërë besim. Aliut është zotja u zitim dhe gjukimit. Aliut dhe anta dhe këti janë fitusa dhe gjukimit. Aliut është i parë gjukat zë bedje shkëndusit. Aliut është i parë dhe drejtë dhe vrasit të abimërve. Para thënë e fesë besimtare të dashuria e Aliut. Lajmëroju, se ajë që do Aliut, përgatim për të hyrën parajsë. Ajë që urenë Aliut ka urujën mua. Ajë që urenë e libeni tim është hipokrit. Ajë që ndatë për Aliut, ndatë për me, dhe ajë që ndatë për me, ndatë për Zotët. Ky është Aliut, të mishë im është mishë i ti, e gjaku im është gjaku i ti. Mos e urenë Aliut, se është i bashkuar me fuqin e Zotët. O Ali, ju porosisë si të mirë me Arabët. O Ali, kile antaretur të edhe gjithmonë në zojë tim. Unë jam i pari djeme të Ademit dhe Ali është i pari Arabe. Unë jam friksusi dhe Ali është trekusi rrugës drejtë. Unë jam shtëpje të duris dhe Ali është porta e saj. Unë jam pitet duris dhe Ali është porta e ti. Unë dhe Ali është i prova e Zotë i mirop e ti. Unë dhe Ali është për një peme dhe njëzija janë për një peme të ndryshme. Për te persona në njëtë parasa, për Ali të bilje për Talibit, për Amar të bilje dhe për Selman Parasin. Unë jam pitet duris dhe Ali është porta e ti. Ai që do të durinë, të lejtojë potës. Ai që nuk do të mirë Aliut, nuk do të mirë time. Ai që nuk do të mirë time, është i pabesushëm. Ska të drejtë hyjë në faltore pa për trupë veç në edhe Aliut. Më dyshoni për Aliut se është mirë rreti në besim në Zotit. Më i bidur komë në tim pas me është Aliut. O Zot, dërojë ati në rronë Aliut. I pari që u falë mua është Aliut. O Ali, ti e më respektush një fyre. U falë në hendi për mua dhe për 7 vjetë para si të linë një zia. Shumë li Aliut kuranë në shikur dhe valavë. Po, në mos i që kërur Aliut, Fatimeja nuk do të kishe pa shokë. Shdo profet ka pasë zëvëndës e tashkiltarë. Aliut është zëvëndësi dhe tashkiltarë jimë. Aliut është me kuranë dhe kuranë në Alimë. Janë të pandarë dhe i sa të fejë në ahusë. Agjitëtorët e fejës kanë qënë tre. Për Musa ka qënë Musa e Bilinuit. Për Isa ka qënë Said Yasin. Për mua është Aliut i Bili e Butalidit. Ajë që kënë naqët në dyrinë Ademit, me kuptimin e Nut, me karakterin e Ibrahimit, dhe drejtojt Aliut të Bili e Butalidit. A nuk jam unë më i zhjerë besimtarve? I pare të kronë që jam unë dhe Aliut është i pare ti. Kus do Alin ka dashur mua? Kus më do mua ka dashur Zotit? Dhe kus urer Alin, më ka urer mua. Kus më urer mua, ka urer Zotit. Kur vi dita i gjykimit të përgjishit, do thirë nga mesi kronë gjinor, o Muhammed, sa të mira e keni bërë Adi dhe Ibrahim dhe vëllajt Ali. Qëndresa dhe rezistenca Aliut të përpjekë e ndegë, janë më të vleshme se vetë dhe kopi tim dhe e dhe fundit. A i do të përmitoj nga gjyri Ademit, nga bindësia Nur, nga opësia Ibrahimit, nga seriziteti Musajt, nga fjale e sajt, dhe gjerëtojnë Aliut të dhjurit të Butalibit. Për mëndja shkërshere Aliut është një farin për Zotit. E te i dashme këtë, të fjare ka të profetit duke të alohë me gjisht Imam Alin. O Zot, njëmoje atë që njëmon Alin. A i që më beson dhe më vëtën mua dhe të pasoj, Alin dhe të besoj, se besimi ti është besimin dhe besimin është besimi Zotit. O Ali,
και οι πάροι πασμοί έχει τορχάσει το πόρτε παράσει. Για το δει πάλι ο γαρί. Να τα νεμιράζει τα γυμνιζό του καθέν τρει γράμματα πραλίν. Ωστι πάροι οι μουσουλμάνδε. Σκουετάροι τον πίντουρε. Ουροφένσι οι κλούντουρε. Ζωτιμά του αντίτου μπορεί να το είναι πραλίν. Η ιντελιγέντσα ο πιεστού ανεδέ πιέσει. Νέν πιέσει καλίου την πιέζει διαζία. Και πάλι το πριν παρά σε αυτό γκρούπε. Ουν και Χασάνι Χουσένι. Το παστρίδι λοιπόν, μπασό και τόνα, αντά τόν το σοδιάθε και το σωμάτι. Πότε διέ σε τόκα λεχεί εκείν βαλάν του πεσίμ, πεσό μισούν πεσίμ γαλίου. Σίγουρα του μπλέει μια ζύα τα σουέ τύρια ρεφαλίου του πύρι και πουταλίδι, νιού κίστε το σε φιλιώτε ζώδη και τέρε. Άγιο δέσι με ουρέλια αλλιού του ζένα, δέσι παντεσού σου. Σι κίνη με φιτούρα αλλιού σε πάλι. Σε δίνει αλλιού νιού, με άμε την πύρι αμπουλά, όχι μη προφερούα να πάρει αγίπτωμη, δεν την εφούλη. Ο Αλή, ζώτη μάθει ο καπαίσιμο και εσύ και με κάνει την πόρτα. Έτσι λε, μοσταχνία με σιέτε εξαγκότε. Και ποιο νου προφητώνει και πετέει. Ο Αλή, σιγουργή μια ζεία του προφητώνει τη σιτ, ενεγόσε προ του αφού ο τεξότη. Και με τη σιτ του είχε καλού ατά. Βασικά προφητούα γκράτα, μοτλάτα με χτό γραπτιέ. Ζώτη σε ποτέ να λύνει την πύρη που τα λύνει. Το πάρει του παστού αργαμχάτε, σημαίνει κουλούα. Άγιο το Αλή με ζέμε, κάνει το τέπελε στον πύρη τη κόμπη. Αχι το αλήνε ζέμε, με γόη με τρούπ, καγί στον τίμη. Αχι βδέ με τα σουρίνε λιβέλη τίν, βδέ δε σμόρ. Αχι βδέ με τα σουρίνε λιβέλη τίν, δε σιφάλι. Αχι βδέ με τα σουρίνε λιβέλη τίν, βδέ δε σιμτάρι πλωτσούα. Αχι βδέ με τα σουρίνε λιβέλη τίν, επαραλεμνόν έντε βδέκε και σφαγητή παράση. Αχι βδέ με τα σουρίνε λιβέλη τίν, τριγόν παράση με τσερμονή, τσιζουργό τούσια τεβασό τη σάκ. Αχι βδέ με τα σουρίνε λιβέλη τίν, η χάρτη του Τζούρια καπαράσα. Αγιοντέ με τα σουρίνε λεπέ τίν. Βάλε τι, βάλε τι, βάλε τι, βάλε τι, βάλε τι. Αγιοντέ με τα σουρίνε λεπέ τίν, βάλε τι, βάλε τι. Αγιοντέ με ωραία λεπέ τίν. Βγαίνει τίνε τη φίλη παρά πουμπλίκο. Του και πάντου σου εν βάλ, η λαγούα να μου σειραζόταν. Αγιοντέ με ωραία λεπέ τίν, βάλε τι παντεσού σου. Αγιοντέ με ωραία λεπέ τίν, νου με πιέζε, νου σου είναι παράσα. Ουν η άμη φούνη προφέτ, γιατί ο αλίγε η φούνη με κέμπο. Μπασμένη τον νοιάζει γκρίνδια, που είναι βάνει άνε αλλιού, και πήρε την πουταλίδη. Σα έχει πάρει την δεσόη μου, το δίνει πάρει την προφασόη, να την επιφύνει. Άγιο πεσνί μου μη μα. Δε έστε μου είδα εδώ η χικόμη. Άγιο μπρέτη δε συμπτάδε, που σε πασουρία, α μπρέτη η υποφύλια. Άγιο το αλλιν, με γιαλωρή, εσυγουρών ζώτη, πήρε την φούνη τη φύνη. Κρυ αλλιού η πάρει την δεσυμπτάδε, η ζή, η φούνη πεσνί. Δεν δρούσε το ρούχο τίνε. Δεν πάρει το ρούχο τίνε φούντε. Ο άλλη τι έμου κρυμψίν. Λούχτα γιώτε, λούχτα είναι. Και τσία γιώτε, και τσία είναι. Και η μάνδε άντι είναι μουδιά τη μάνδε. Το τσίλε διάν του πάστε παφάσι. Και με σφίρε με μπει. Η τσίλε το μπου στόχο με δρεσί είναι με μπίλια. Μιέρα είχε ο ρενιού ο άλλη. Η περσόν και το σου πίρε με μπίλια του. Τον είχε το ζώδι φούντε με φουμάγουν τον. Και το πίρε του δεν με ποζίρε πλάτα. Και ο άλλη είχε πιεστού στι κατέρε. Φεντάζει του εφούν παράσι και χρυσά του αντισκεπέ. Αλλιώ η τέτοια ρούπου στρέ, αλλιώ η καλόν θα γίνει αργό του Χουμπέρ. Ο αλλιώ είναι αντι τέτοια του ρίσ και πόρτα τι. Μα αυτό να γυρθώ σε καχύρι που τέτοια τα καλούν από πόρτα. Ο είναι αντι τέτοια παράσι, αλλιώ πόρτα τι. Αγί το παράσι και δεν τρώει πόρτε. Αλλιώ πενέ, δεν ο πετή. Νίση τι, πρε νίση τι. Διάκου τι, πρε διάκου τι. Ραίντα η μου αζεδόν είναι αρούνε του Μουσάι. Ο μη σε λιμέρι τη γιώτα του σμό. Σε ποιους αλλίου υπάρχει μουσουλμάνε. Αγιλωθόν αλλήν καλουχτού αρζότου. Αλλίου ως πενέε σε βέτια είναι. Ατάχει εμπειρατή με αν πίνουν μούα. Ωραίοι αλλίου το σε φάει και άσε πεντήν δεν πάνε εσύ νου γεσουέ. Το είχε φύνα διευθένες προφέτ μου αμέρ πεντέ και φύνει ελίου. Νευρουζίε με βνούδι αλλίου. Σενίσου το σηκώνει γεπτον σιούμπα Φλετ, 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 ζώνει μπότον Γερμανία Μυρσε βιέν, μυρσε βιέν, νογρούζι σουλτάν Μερχαμπά, μερχαμπά, νογρούζι σουλτάν Πασικώνει γύρθω σύνε με σαν μπουκούρι Σωπό πρέτει μαναλίνε με γκάς δεντήρι Μυρσε βιέν, μυρσε βιέν, νογρούζι σουλτάν Merhaba, merhaba, Nowruzi Sultan. Menon da se hapo sira ve ne kalta si.
Cabeço, roba, primeira, parceiro, mas ele me serve, Nowruz e Sultan. Merhaba, merhaba, Nowruz e Sultan. Sidi Satru, pata, ata, duque, parceira. Uyed, metet, kata, zata, mexu, majela. Me serve, Nowruz e Sultan. Merhaba, merhaba, Nowruz e Sultan. Reu ynë camë tepër me buje feston, nuk e shihet ynë tjetër kishki lëlëzon. Mirse vjen, Nowruz i Sultan, merhaba, merhaba, Nowruz i Sultan. I është që lu fytyra si para gjeron, me e shumë mira ngjyra zëmrat na kërkon. Mirse vjen, Nowruz i Sultan, merhaba, merhaba, Nowruz i Sultan. Edhe nesa në të qelu, sot të bëngeli, keni pir, jeni dehur, me ashtë zeli. Nëse vjen, Nowruz i Sultan. Merhaba, merhaba, Nowruz i Sultan. Me zëmra tona të gjëra, kur i zotri vet, keni lumë të soli era, shahun rila jet. Mirse vjen, Nowruz i Sultan. Merhaba, merhaba, Nowruz i Sultan. Ne në mënë të kulluar që njohi në të zot, jeni ca më të gëzuar që tregohe dot. Mirse vjen, Nowruz i Sultan. Merhaba, merhaba, Nowruz i Sultan. Gazin tonë që nuk thuhet kërku se dalon, shpeja jone nuk të shuhet, zotë dhe kërkon. Mirse vjen, Nowruz i Sultan. Merhaba, merhaba, Nowruz i Sultan. Dhe li gjithë këto të mira, ty o të rabi, letë të dik i dëshira për shahun në li. Mirse vjen, Nowruz i Sultan. Merhaba, merhaba, Nowruz i Sultan. Me vludja li, sot është dita që ka lindur flamurtari i Metit, me i madhë shqiptar i Metit Muhammetit. Ndonë se në nësërin tonë ta më se shënë gjallë, po është pranë për herë, pra ta që e kanë balë. Ali Zotë e kryoj, pëse kryoj dritën, para se miljada i uje u vëtimin në përqiej, para se miljada i uje u vëtimin në përqiej, para se Adeli Gjakut i materën në përdej. Përëndia u dhëroj që në bodhën e miruar, dhe të zbes Ali u tijë si një frime shqiteruar, dhe të sjedi kësaj bodhë e bukuroshe për anve, që ta njallë ato që koha i ka thare, ka fyrë. E kësu Ali u zbriti me durata që nga qjeli, i paisu me të mira, i garkuar me rezervjeli, e cene në fete lune, në zoj bota mbarë, që të shojnë përëndin në gjitha ta që se kanë farë. Zotë, zotë, që është i falë, nga në dim të kriminit tutje, ti më shirë dhe i prano, këtë lotë, këtë lutje, gjitha vdite, salavate, ja dhrojnë për e gamerit, dhe alinu të zajtë, dritë e dinë zmasherit. Në fityrë të pranverës, në fityrë të gjanani, shirë një përëndia, po ashtu si do gjanit, qele të teta, qele lullet, qele jeda në mbanë, kishtë ali u verdi i thonë në Nowruz i Sultan. Se sa ema që i danë të abura me iman, duke njës nga dhe një gjitha dhe shkuar e banë, shaj në danë, sefi e zdanë, haqimi hikmillah, la e la e la la, Muhammedu Resulullah, ne u farë të dyve me një shkip e zjarë flakë, ne u një bandë të dyve pas e një hakë pësakë, dhe të duke në dy veta, po një zure nga ta zëshë, kush ka si me shtatë zjarë, të të dyve shë njështë. Urdojnë marë i Zotë, që në dojnë e në fe, që të njënë shau hynë, në i madhë janë i fe, e kështu në njënë i prisi, a qasë dhe vera njësi. Faqë e dhe u të solisë me të mira paraisi. Faqë e dhe u të solisë, te e te me bugurira, me të mirë dhe me të mira, me i rira bugurira. Gjithë të mirë dhe i valla dhe kështu Allah Allah, falet zogur në bëdega dhe dhe vishit dhe gja. Në dhe bëdeg një minde, në dhe të një faltore, vine falen zogë zogë a madrisë minore, një zogë i fakir, një sjeve i të gjithë, ku që të vane një ashku me detja i mali pyrë. Ja, li, ali, ali, ja, sanë, ja, sen, o të ashku të flakë që në zemë për në zemë, që në tote vëtetë, me të të vëllurë e bërë flutur, ju si dita në si brënda, si për thamë në zemë futur. Pandaj, pasën da një rejë zesë, i radhjeli pas e pas, rami nuri në aliu, ty ka ty një qërmelas, ty ka ty një qërmelas, mo dhe jetë ka plegosu, sa në vete buza prata, qajnë, qajnë, skatsosu.
Na tabani ele bebe, me dê nisso bot. Lo di dero por imam, furekunu velekot. Furekunu velekot, lo di dero meidam. Ja, lino de za, ja i sene, ja sam. Zodo, zodo, që është i falë, pa në tuaj qështë dhe si. Si ku zonë dhe libisi, ku në te e zëbusi. Si ku zonë dhe mavija dhe ezin trator, dhe dhe dorë një dinë të tonë në një namurin në nër. Si mavija dhe eziti, janë katili, dhe katili, balkatili në këndorë, da jetë në të alili. Një bisi, në shokë bisi, pari bisi, fej bisi, së mu të madhe të kure kërë në namurin paraisi. Zodo, zodo, që është falë, në në dinë të veni tutje, ki më shirë dhe të në, këtë lote, këtë lutje, gjithë dhe dhe salavate, ja dhurojnë për i gamberit, realimit dhe zajt, dritë e dritës manshelit. Si për ndodhë, sa fetarë musliman të që rëmisi, tonë mavija u gabua, pa da i zduhet danetisën. Kjo është një sikur të quesh dhe drejkin, për të firë fjallë në kati, s'kemi vëndën në të qe. Të këtirë më kata, si që asë vëndën dhe ku vëndi, tojke, tojke, ja rabi duaj e i valan nga vëndi, dhe me aske në jasë, i toj malinu, edhe, ne ta bërë një libetit, dhe të bëjmë gjithë për dhe. Udoj madhe zotë në mirin e qe, mëj madhe shintore, mëj madhe në qe, mëj madhe bukurin, bukurin vinore, fatu një zera ashe, dritë e dritë e vinore. Kërëzojnë këtë botë, kërëzojnë parajsë, dore saj është në lullet, në njësë të qëndisë, qanë në lullet, qanë në fletë, qanë në zemë në mesë në mesë, atë dhe në gjënë të kërën e a zetë u fatu në zera ashe, a i gjashë të ishe, edhe sotë parajsë, të në lishe, si pas zullit, hafte atë, u përgjia një letë, pasa daj më nësit taj para të gazete. Më nësit para të gazete, gjitha të gjithë zotë, e kush më në përgojnë ato vajnë, vajnë lotë, ka në nërvishë përvilluar gjë në plakë të ajerenit, e dhe në dhe dromisaj, shëmëtori e libeti, kur vën koha shi e djenë, në që falin të nërë, ti që nërë në shtatë gjyra, e ka eni në liver. I liveri e i vala, është në bezi për dëbres, është ushimi për vëllënjës, i se shëmë së fatimes. Thot të urati, thot të ndilni, si të mos kura në rinë, zotë i bërë me gërojë, duke thëmë vetëm qimë, të me thëmë vetëm bërë dhe bërë të taqej, gjithë si atë e të në gjithë në gjithë djejë. Zotë o zotë që është falë, në në bindë dhe në tukje, ti më shirë dhe pranë, këtë lote, këtë lutje. Gjithë dhe bindë e salavate, jadurojnë të i kamberit, dhe alinu dhe zajtë, dritë e dritë së mashelë. Me së fundet dhe zotë, si një lungë shka të sosu, e dhe fundë zëmën e një riu të përsosu. Kundi digjët zëmën zjarë, ku shka malë dhe të të shohë, ku shka sinë në shatë të dita dhe dhe vetë me danjo. Ku në kryzën e fakir, ku e si të shqipët zotu, ne i thejnë e i lala, mu në pikën e një loti. Atë zotë këmë i qasë me një ljanë të botathur, atë rogë e gjenë brënda e në kohë vëzru. Ashtë ku do dhe ku dhe herë, ne kemi parasysh, nuk është punë një fëtim që të njësi kysh. Dhe në dinë që a ishtë pa femi në pafund, lahë, lahë, i lala, edhe heshte më sëton. Për në dhja që në duke po ishirë madrish, me qa bërë, qa kryuar, në ka folu dhe mëqurisht, në ka folu dhe mëqurisht, a i sa duhe dhe sa desh, ne fakir dhe vala, në e kejnë dhe të desh. Për me zgojë sa deni, këmrahimi të mësajt, për me skënë së Daudit, për me sëllë të i sajt, për me skjarë së hake sakt, Mohamed i Safajt, u zbuluar e vërteka, e alimu të zajt. Për me zgojë së Resulit, ka lojë fri me shimë të hak, ka lojë pika finisht e alimu fri me flak, dhe alimu flak e fri me të njërimi të lin, dek me dek e flet me flet, përndafil me përndafil, që asani, që i sinë, dek e zime labedimi, që në zyre nga përndia, nga pisi të dimi, dorë pas dore, gojë mas gojë, të imame 12, u zbuluar e vërteka, me gjithë frisim e vërteka. U zbuluar e vërteka, e vërteka, e vërteka, u zbuluar teksi jetës e teksi gjenetit. U zbuluar e vërteka, e më njëre i sërgjin, me zahirë e batin, me amintu me amin. Dha u dojë marë zotë, të të hudalla, halëbim. Zotë o zotë, të shi farë, nga në dhjim të vëmë tutje, ti më shirë të dano, këtë lote, këtë lutje. Gjitha vdhjim të salavate, i adhurojnë për i gamberit, dhe alin një të zajë, dhjim të dhjim së Me emën e Zotit të pëtë të kishë. Të falem e Zotë të këtë dhjitë e këtë dhjitë gëzimi të gjithë kriaturët në këtë planet. Me linë e drisë të kjo të alimit e zajtë, me qabën e mabnushë, luani i një vërtet, vëjtë i rubistëndë, shakultari të abezë, për fashën që i në gjithë falë një dhe, i pajisë dhe cikësi dhe dhjitë i nërë. Për e të ti dhe vërës e ti, dhe të dërshintarë ti, o Zotë falë nga gabinë të të mërë të pasilinë. Shkëtoj të bilë njërzin nga Afrika të të mërë. Bëje Zotë në limin bura dhe ishtë njërë.
porque eles me desciam nesse povo, e na vez desciam para andar, e abrir a língua de Zai. E aí eu disse que tive dos outros, não vai entender, é que isso é desse drua. O xintó, o xintá, o buiá, o guindo, o reikilua, o baixó, o guindo se matinês. É para juntar e para ver, mas não é assim. Os outros diriam que duxne é para duxne. Os catrusos vão ter ser bem. O meu se dito, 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 dito. Os outros se figurizam e figurizam. Os outros se acoiteiram e se visiteiram. O abre a sangue de cena, o abre a ver. O dito a gendrinha se desagotete. O dito a pretinha desvide na dignidade da e da ali. Me produzi fala e nos lute. Mostra andar em vida e outra. Dhe bëj që gjinja zia e mërëtua nga linje në përëndim, të shtronë në mëjnë tënë, që shpatja, liria, bashkin, lazim për gjithë. Pa më qira jo të rëndonë me ata, që duke biru traktorë dhe shkeni në digjet dhe të diretua. Pa më qira jo të rëndonë me ata, që për egoizm, të rëzojnë në njësë një gjak një zinë. O dritë e shqipëris, i faisur e vetë përëndis, me gjithës, me të gjithësi, gjithëtave, femurtave, zëvënë si profetë Muhammed, dita 12 imamve dhe gjithë në tonë në botë. Në përësit falin, për njëzit e njëruar dhe bëbek, të mesën dhe mesu dhe pa plangë e pashpiri, për bënjakët, jetimit e më matyre, zotit dhe përdovim dhe i bekop, për lumëtërin e njërëzit, spajturën nga bilin për endim, dhe përdashurin e tyre, zotit dhe kop, për shqipërin e shqiptarë, zotit dhe vlazit fort, kërëzim, barësit të pun, begati, shëndet, kujtit fort, ka e këtë përdovim, dhe në si dhe gjithë zotit dhe kop. Për lavdin, sëndelin, fortin, e gjithë ambetarve, të vërtet, shqiptarve, pedagogve, dhe dinën punës të shtetit, që punën për lëzimin e Shqipërisë, Zotje dhe Kroqë, Zotje dhe Kroqë, Shqipërinë e Shqiptarve dhe Ndorë. Amin. Sëndeluar. Të falemderi të gjitha, edhe të lutë që do të ndërë të mama dhjetë, a i nga tonë të pasëri, ma që dhe njësi. Do të në në ndërë. Dashur Baba Mundi, ju falenderoj nga zemra për shpresën për të marrë pjesë në legendarisht që premtojnë ditën e Sultan e Gruzit dhe 30 vjetorin e Eriatit të kryeministatës botërore Bektashiane. Për shkak të angazhimeve të mia zyrtare e kam të pamundur të bashkohem në shërbim fizikisht, por me zemër jam atje dhe gëzoj në mbrojmë bashkë me ju. Zgjerat e shkruara të cilat të shtojnë sot. Bukuron jo vetëm jetën e Bektashinë dhe botërorisë zyrtare, në të fotë vështirat të pandemisë ku do po ata jetojnë. Në Shqipëri, Kosovë, Makedoninë e Veriut, në Malë të Zi, në vëndër të tjera të rajonit dhe në diasporë. Bektashisht që ka qenë në shërpo, dhe mbetët një pasuri e madhe shqiptërore, kushërore dhe njërëzore, të shqiptarët dhe bektashisht janë rëzatuës dhe edukatorë të abjetarismit, solidaritetit, tolerancës dhe humanizmit. Të vlerat dhe këfosht të madhe shqiptërore, bektashisht që të regohet në gjatë dekadave të mëgjona politike dhe shqiptërore, i ndanoj të shkoni një rritë dhe tyre në komunitet në të shqetë dhe në vëndë dhe shenta. Forta e qëndresës bektashiane, po shpagjën e gjatë të rështimve të vështira të pandemis, duke vështuar pasohet e sajtë dhe shqiptarët dhe gjithë shqiptarët. Bektashizmi, që shkolle madhe e tolerancës, është i konsistë që shkolle madhe e destimit, fuqis, dietetës dhe rezistentës dhe ajtë shqetës. Ju përshëndes dhe njerët gjithë ju, që smarkë të pres, deputarët bektashizmi dhe gjithë shqiptarët, ju i urojë së detë në gëzime në vatër familjare. Ju e ju i Gramos Grushi, sërëtari për mundit. Parëndejë, sërëtarit, jetë gjatë.